Mirë, jemi përsëri bashkëm në Elbasan me Edlira Xherin, e cila dhe ajo do të na jap informacione sa i takon situatës aty pas mega operacionit antidrog dhe arrestimeve të kryera. Edlira, të përshëndes, të lutem më trego sa është numri i personave që janë arrestuar në Elbasan. Përshëndetje, edhe në Elbasan, operacioni antidrog është përqendruar më tepër në ambientet e shkollave. Janë 9 persona të cilët janë arrestuar nga drejtoria e policisë së Elbasanit, mes tyre një punonjës policie. Bëhet fjalë për efektivin Sajmir Hysa, pjesë e komisariatit të policisë Cerrikut, i cili jo vetëm që akuzohet për shpërdorim detyre, por edhe për ndihmë të autorëve të krimit. Operacioni antidrog është përqendruar më tepër në ambientet e shkollave, ku është një plagë shoqërisë shqiptare, ku të rinjtë jo vetëm që janë bërë pjesë përdorues të drograve të ndryshme, por kanë rënë pre edhe e personave të cilët i shesin në këto afër ambienteve të këtyre shkollave. Bëhet me dije gjithashtu nga drejtoria e policisë së Elbasanit se grupet kriminale që merreshin me shitjen e llojeve të ndryshme të kanabisit, përfshirë këtu kokainën dhe lloje të tjera. Bëhet me dije se në këtë operacion ka edhe vajza të përfshira nga drejtoria e policisë Elbasanit, përfshirë këtu edhe policinë e Tiranës, të cilët janë përqendruar në një operacion gati në të gjithë vendin, ka edhe persona të tjera, edhe operacioni është duke vijuar. Vlen të them se në Elbasan vetëm pak kohë më parë u zhvillua një operacion tjetër antidrog ku arrestuan 50 persona. Të falenderoj shumë Edlira, vetëm një pyetje të fundit kam për ty. A ka personat në kërkim në Elbasan aktualisht që flasim? Bëhet me dije se janë 5 persona në kërkim, përveç 9 të arrestuarve janë dhe 5 të tjerë në kërkim. Megjithatë, për në vijim në informacionet të tjera, besoj se do të bëhet me dije edhe se kush janë personat të cilët përkërkohet, po për shkak se operacioni vijon, nuk mund të zbulohen në këto çaste, kuptoj. Faleminderit shumë Edlira, edhe për korrektesën në shifra, sa i takon numrit të personave të arrestuar dhe atyre që janë në kërkim.